Përshëndetje dhe mirëmëngjes nga Pushoj në Shqipëri. Jemi në Shkodër për një arsye shumë të bukur sot për të vizituar dhe për të pushuar në Hotel Havana. Të Hotel Havana fillimisht është inauguruar ose është hapur me në nëntor të 2016. Fillimisht kishte 18 dhoma, kishte edhe një restoran të vogël. Njerëzit e pëlqyen edhe pati kërkesa. Hotel Havana, përveç grupeve të mëdha dhe familjarëve, është shumë e kërkuar edhe nga grupe të vogla, turist aventurier, që duan të shikojnë Alpet e Shqipërisë. And I'm here already for the fourth time now, so I've visited three times before. Pushoj në Shqipëri, të shtunën, ora 20 në Premium Channel. Ekrani vetëm i dedikuar turizmit në Shqipëri.